Transformimi i Elbasanit është i dukshëm. Këtë gjë e konstatojnë çdo ditë qytetarët duke bërë krahasimet edhe me 10 vite më parë. Disa projekte të reja janë duke u implementuar në qytet dhe në njësitë administrative, pavarësisht se pandemia uli pak ritmin, asnjë punë nuk u ndal. Por si e shohin elbasanasit qytetin e tyre, sidomos ata që nuk i tradhton kujtesa dhe din të bëjnë ndryshimin. Bjen shumë i mirë, ishte gërmat për të flas. Nuk shikohesh me sy se unë jam elbasanli. Ku baj gjabë, ku ka lezet, ja. Dola të shje pashkot për kërëzitet. Ka dhënë saatit i, saatit që është një vepër madhështore që njivet për Elbasanin dhe ka dhënë një gjatë bukur për para asaj. Që... Si Elbasanli, a ka ndryshu Elbasanin ndër vite si të duket? Shumë. Elbasani ka qenë me ferra. Kjo unaza, kjo bulevard që shikojnë këtu ka qenë me ferra për para shumë vitesh. U ba bulevardi, u hoqë edhe dyqane që ka qenë këtu për para, ca gërmada, dyqane primitive nga 2 metra, nga 1 metrë gjysë dyqan. Jo që myri, jo kovaçane, që ka pas për para, lëlloj lokale, shpë sot është ba. Që kësa djume, Gjerke, Zaranika, ka ndëshu, vetëm kjo të shikosh, ka ndëshu 100%. Lulishtja para xhamis në qendër të qytetit është një nga hapësirat e transformuara ditët e fundit, por shumë e mirëpritur nga qytetarët. Fondi Shqiptar i Zhvillimit ka bërë të ditur se projekti i investimit përfshiu zonën përgjatë bulevardit Aqif Pasha, pozicionuar ndërmjet xhamisë së Balljes dhe Teatrit Skampa. Ky projekt i Bashkisë Elbasanit, i zbatuar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, synon të rrisë cilësinë e ambienteve të hapura publike dhe të ofrojë një hapësirë dinamike për ushtrimin e aktiviteteve artistiko-kulturore në shërbim të qytetit. Por zoti Korra ka një mesazh edhe për ata që dëmtojnë këto hapësira. Për moshën tonë ka më shumë ambient se ne s'kishim përpara asto, lexhë. Tash i kemi ke pallati sportit. Shumë ambient i bukur, shumë aty ndark. Me gra, me fëmijë dalin gjë lodrat. Ku ka ekzistuar lodrat në Elbasan? Sot është bajë gjatë bukur me lodrat. Shofësh ndark aty gjithë nanat janë me fëmijë të vegjël, dalin gjithë rrin aty. I vlerësoni punimet e Bashkisë së Elbasanit? Këtu në Elbasan kemi njerëz shumë të poshtë që i thyen, i prishin. E dënoj faktin se ato lotat për fëmijët e janë për fëmijët vegjë, ato hypin fëmijët e 10, që pa pik logjike, nuk e di se si hypin nga lotra që aja është për një fëmijë 10 vjeç. Ato hypin ai 50 vjeç, 30, janë 50-60 kile. Përveç këtij investimi, Bashkia Elbasan e ka përqendruar punën në rehabilitimin e shesheve të pallateve, ndërsa një punë e përditshme është duke u bërë edhe me shtimin e gjelbërimit dhe mbajtjen pastër të tij.